Përshëndetje dhe mirë se erdhët në videon e sotme. Po më duket vetja si prezantuese në procesin sportiv ose në një nga këto programet e Top Channel-it, sepse po jam kështu në këmbë dhe po flas para kamerës. Sepse në fakt deri tani nuk kam bërë një video të tillë fix, që thjesht të flas në këmbë. Zakonisht jam ulur se është më rehat. Por sot jam kështu sepse do provoj rroba dhe kam një video shumë të veçantë sepse është një brand që do ju atregoj sot, rrobat që kam marrë nga ky brandi dhe është bashkëpunimi i parë në YouTube, kështu që ky brandi ri Hoas më ka dërguar disa rroba që i kam zgjedhur unë. Edhe sot do të provojmë dhe të shikojmë a na pëlqejnë apo jo, si na duken, na pëlqejnë, nëse na pëlqejnë keni një kod me emrin tim me uli që mund ta gjeni te description ose edhe do t'ua vendos në ekran nëse doni ta shikoni tek ekrani. Por, siç po thoja, sot është një video e veçantë për mua dhe unë mezi po pres si ta filloj, sepse këtë pakon e kam pritur me aq padurim, si kur nuk e di çfarë po prisja. Edhe e kam bërë, e gjurmoja pakon online, shikoja kur do vinte, e dija që do vinte sot, sot po e bëja refresh 100 herë faqen, edhe më në fund pako ja është këtu dhe unë do t'ua tregoj shpejt e shpejt, sepse po vdes si ti provoj rrobat dhe të shikoj si rrin. I kam të gjitha rrobat këtu, i kam vendosur qeset një mbi një, që ti kem shumë kollaj për t'ua treguar dhe pastaj do t'i provojmë. Kështu që fillojmë me këtë të parën. Po afroj pak. Ka shumë dia. Kjo është pakoja nr. 1. Të gjitha pakot janë, të gjitha rrobat janë në qese të veçanta me këto pjesën që e hap dhe mbyll si të duash. Dhe këtu kemi një pullover që në fakt mezi po presa provoj se në website duke shumë e bukur. Dhe është kjo këtu, Luna po i merë një qeseve aty, ka punën e vetë. Është një gjurë shumë e bukur jeshile. Nuk e di çfarë lloj jeshile mund të them që është, por shikoni, shumë e bukur. Këtë mund ta mbash zbërthyer, mbërthyer, ju e dini vetë. Okej, po iki pak më mbrapa që të më shikoni tamam. Këtë mund ta mbash mbërthyer, zbërthyer, është goxha e trashë, duket që të mban ngrohtë dhe duket pak material leshi. Kështu që kanë edhe këtë etiketën që lexon Ri Hoas. Ja ku është, okej, okay, kështu. Ka edhe një kops që është rezervë këtu, në qofë se ju mbet ose kush e di çfarë ndodh. Dhe kjo është pullovra, në tua tregoj dhe mbrapa. Ja ku si është. Shumë e bukur duket, ta provojmë edhe se si rinë në trup. Unë e vesha mbi fustan si që shikoni, por që unë të shikoni dhe nga mbrapa se si rinë, është gogja e ngushtë kjo pjesa këtu dhe vjen me i gjerë lartë. Që mua më pëlqen sepse të tregon të jep iluzionin e një beli më të vogël dhe këtej pak më e mbushur. Edhe mendoj që ka një siluet shumë të bukur. Mund ta mbani zbërthyer, për shembull unë kështu siç e kam, e vendos e hedh mbi një fustan, mbi një bluzë të shkurtra, çfarë do gjë që keni veshur dhe mendoj që duket shumë bukur. Kam mëngët e fustanit janë pak të fryra, kështu që duken sikur janë mëngët e fryra këtu edhe nga fustani, po edhe vetë modeli ka pak të fryra. Kështu që mos i vini re shumë që se duken shumë të fryra, se janë edhe mëngët e fustanit poshtë. Por, për mendimin tim, duket shumë bukur. Edhe po ta mbërthejmë, ja ta mbërthejmë pak. Edhe mendoj që të mbërthyrë më ta vish një thjesht si pullover, dhe me thënë si kur është një pullover pas një gjë poshtë, më vish një kanë atjere për shumë që të mos rezikoni që të hapet në një kops në që se doni. Unë mendoj që ashtu të vishja. Më ta mbërthejmë një deri në gryk, edhe kjo për shembull për veshje zyre duket shumë bukur nëse punon në zyrë. Mendoj që do shkonte shumë. Edhe kështu është, ja po nxjerr dhe varsën se më fut brenda. Dhe ja si duket shumë e lezetshme, më pëlqen shumë mënyra se si rri këtu. Edhe nga mbrapa po ta shikoni tamam. Tash mëngët bëka shumë fryra, mos i vini re se janë mëngët e fustanit poshtë. Por mua më duket super yll, detajet janë shumë të bukura, ja të qafa, në qëfë se doni, mund edhe ta lini hapur, unë e mbërtheva, por edhe ta lini hapur, duket gëgja bukur. Kjo është masa L, nuk ishte masë më të madhe, më duket kjo ishte masa më madhe, se unë këto pullover i dua shumë oversize, po kjo ishte masa më madhe dhe mendoj që është gëgja mirë, ma di është i gjerë, nuk është është ngusht. Edhe për mendimin tim ja vlen, në qëfë se ju pëlqen dhe juve, e gjeni të website-i që do të shikoni, keni një website-i në Ri Hoas tek description-i dhe aty mund të shikoni dhe të porosisni çfarë do gjë që doni. Do shikoni edhe linqet e këtyre bluzave dhe këtyre rrobave që kam blerë unë, që edhe ju mund të shikoni dhe ti klikoni direkt dhe ti gjeni më një herë.
tani i kemi këtë këtu që është një qese tjetër dhe janë një pal pantallona. Për këtë jam shumë emocionuar sepse më pëlqeu shumë ngjyra edhe mezi po presi ti provoj. Shpresoj që të kem gjetur masën mirë. Kam frikë se mund të jem pak të mëdha, se i mora extra large. Edhe kisha frikë se large mos ishte shumë i vogël dhe se mos ishte top që nuk jepet edhe ndoshta nuk më rrinte shumë mirë. Plus këto kanë modelin e vet oversize, kështu që edhe po më ndenjem pak të mëdha, nuk ka problem. Kështu që le t'i hapim. Okej, këta janë pantallonet. Ngjyra është shumë e bukur, shikoni. Janë pak të rudhosura, po s'ka gjë. Edhe vetë modelin si me rudha e kam, kështu që nuk është problem, po mbrapa që kam pak më shumë, nga që është me prerje dritë mbrapa. Para nuk vjen shumë re, kanë etiketën Rihoas. Tash i mora extra large këto, por që me sa po shoh, po pendohem pak që i kam marrë extra large, ndoshta large do ishte më mirë. Edhe këtë etiketën e kartonit, çdo gjë janë të gjera, të gjata. Do sa po t'i vë kështu, do duken, nuk duken shumë? Okej. Tani do t'i provoj me një herë, sepse më zi po pres, por kam përshtypjen që janë pak të mëdha me çfarë po shoh. Dhe ja këta janë pantallonat, siç mund ta shikoni i kam pak të mëdha në bel, por i kam vendosur ripin, edhe me rip mendoj që rrin shumë mirë. Është goxha material i rehatshëm, janë goxha të gjera. Mendoj që përshtaten shumë mirë të paktën në stilin tim, për shembull për një zyrë, për në zyrë kjo do ishte një super veshje. Mbrapa, në qofë se do një të shikoni. Mbrapa, në qofë se shikoni, është material që nuk të regon asë një gjë, rinë shumë mirë. Normalisht janë edhe gogjat të gjera, kështu që nga mbrapa nuk të regon asë gjë. Për mua këto janë fix stili që kam që i fund, pak të më dha si shtash për mua, mendoj që po të ishim pak më të vogla do qëndronin shumë shumë mirë. Por edhe këto mund t'i vesh, sepse kështu është modeli vetë që janë të lirshme dhe nuk është problem fare. Kështu që, këto janë pantallonat, i kombinova me këtë bluzën që është e imja, por që me diçka të ngushtë sipër do shkonin, sepse me të gjerë nuk shkon, nga që këto janë të gjera dhe bluza e lartë e gjerë nuk është një kombinim shumë i mirë, të paktën për mua. Por këto janë pantallonat. Po hap edhe këtë pak më këtu. Kjo është një këmishë bardhë që më duk shumë e bukur në website. Edhe këtë e kam marrë extra large, shpresoj mos jetë shumë e madhe. Dhe është një material si tip kremi, mendoj që mund ta quajmë. Ja, është kështu. Okej, dhe kjo është pak e madhe, po s'ka gjë, se këto nuk e pjesën e lartë nuk e kam problem po jetë e madhe, vetëm tek beli kam çik frik. Për shembull pantallonat kam pak frik kur janë të mëdha tek beli, po gjithsesi i vëm dhe një rrip. Duket goxha e bukur, nuk është shumë e tejdukshme. Siç mund ta shikoni, ka etiketën, thashe marrë extra large, dhe që t'ishte pak oversize, është kështu. Edhe mëngët i ka prap me këtë detajnë, si që mund t'i shikoni, janë pak të rudosura, po kanë këtë detajnë si të prera, kështu, nuk e di si ta quaj, dhe kjo është copë e këthyre më dysh. Edhe edhe këtë pjesa jakës, kjo po më tërhoqi shumë, sepse jakën i kështë shumë të lezeqme, edhe mëngët kështu. Duken si mëngët shkurtra, më duken pak të mëdha dhe mëngët, ndoshta mund të rrin pak më shumë si tërçerekshe. Po le ta provojmë edhe këtë. Mendoj që kjo do ishte një veshje zyre e përkryer, kështu që le ta provojmë edhe pantallonat edhe këtë bashkë. Ja ku e vesha edhe bluzën me një pal jeansa, që në fakt do e të afrohesha pak që të tregoja bluzën tamam. Kjo është këmishën, jo bluzën. Më pëlqejnë shumë këto kopsat, okej, se na bie dielli aty. Këto kopsat si perla, shumë të bukura, mëngët shumë të bukura. Mendoj që e futur në jeanset shkon perfekt. Mendoj që du të kësha marrë një mas ose dhe dy më të vogël, sepse është goxha e madhe. Unë e kam futur në pantallona tani, por është e madhe duke të besoj. Me gjitha të mendoj që shkon shumë, okej, të më shikoni të mam. Edhe mendoj që për në zyrë, për shembull është një look shumë i bukur kjo bluza me një pal jeanset, një pal pupa, atlete, qizme, çfarë doni ju. Por mendoj që është super yll. Kështu duket dhe nga mbrapa. Shpresoj të duket mirë. Po më pëlqen me të drejtën si duket, prandaj. Për mua edhe bluza është një big thumbs up dhe do më hy shumë në punë për të veshur për në zyrë, sepse është perfekte. Tani gjëja tjetër që kam marrë është ky fundi i zi me lule, që më pëlqeu shumë edhe është fundi i gjatë, ka një të çarë, por që mendoj vishet shumë në vjeshtë.
Edhe mendova që për tani do ishte perfekt. Fundi është ky. Edhe këtë e kam marrë extra large. Ju thash që kisha frikë se mos large ishte i vogël, se nuk e dija si ta përcaktoja masën e dur, po edhe ky po më duket i madh, më thënë të drejtë, ndoshta kam bërë çik gabim. Por që është i tillë, kur t'ua tregoj, kur ta vesh dhe t'ua tregoj, do ta ul kamerën që të duket deri në fund, po është shumë i gjatë, është gjatë deri në fund. Edhe ka një të çar këtu. Kështu që duket shumë i bukur, copa është i tip sateni. Po, në dritë dielli mund ta shikoni pa këtu. Shumë shumë e butë, shumë e mirë, më pëlqen shumë. Ka etiketën prapë të Rihoas, edhe etiketën e kartonit. Kualiteti më pëlqen shumë. Ka dhe një zinxhir këtu anash që hapet. Kështu duket shumë premtues, kam vetëm frikën e masës, por mund ta rregullojmë belin, vetëm tek beli mund të ketë problemi se ky kështu është i derdhur i gjerë, kështu që s'është problem. Edhe kjo, do ta provoj këtë dhe me ju presto të tregoj. Ja ku erdha dhe me fundin e zi, që me thënë të drejtën, është kuqa i madh. Nëse do mundja ta kungushtoja kaq, do ishte perfekt. Sepse, me thënë të drejtën, kjo masa extra large është një extra large tamam tamam, por ja po bëj sikur është kaq. Mirë, ka një pamje shumë të bukur, kjo është etiketa mbrapa. Edhe më vjen shumë keq që si madh, po mendoj që ngushtohet, nuk është problem, ndoshta mund ta rregulloj edhe vetë ose ndoshta mami ose kur vin në Shqipëri. Ta cilë të rëpa që e pësja. Por, me pëlqen, ka ishë shumë këj materiali, është shumë, shumë, shumë i butë. E mendoj që me këtë pullover në shkonte shumë dhe me i palë kambale. Ja, në qëpëse shkojmë brapsh, ka këtë pjesën kështu. Nuk është shumë lartë, kështu që nuk të regon shumë këmë, dhe me thëmë, ja, ka që. Këtu fillon. Por, vetëm, kjo, ja, në qëpëse të ishte kështu. Ishte super perfekte. Ka një zinxhir këtu anash. Edhe ja. Është gjatë deri po thuajse te kyçet e këmbëve. Besoj që mund të duket, po. Okej, okay, ja, kështu duket. Besoj që duket këtu. Është super super i bukur, vetëm pak i madh. Shumë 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 i bukur, mendoj. Dhe kalojmë te gjëja e fundit që kam marrë në fakt. Kjo është një bluzë që mua më pëlqeu shumë kur e pash në website dhe mendoj që siç e dini të gjithë këto bluzat me vija, ngjyrë bezhë me vija të zeza ose me vija blu të errët janë shumë në modë. Kjo ishte ngjyrë bezhë edhe ka vija të zeza të holla. Mu duk perfekte për tani në vjesht. Edhe o zot materialin e ka shumë shumë të mirë. Mendoj që kam bërë një zgjedhje shumë të mirë me këtë. Dhe është e tillë, është një bluzë, ka zinxhirin këtu që mund ta mbyllësh nëse do. Edhe jakën e ka si jakë këmishe që më pëlqeu shumë. Dhe për në punë, për shembull, do duket ky shumë shumë e lezetshme, po afroj. Ka një material që nuk di si t'ua tregoj. Është pak, është shumë i butë, shumë i mirë. Nuk është as i lesht, po as si pa mbuk, nuk e di. Diçka midis, po një material super super i mirë. Kjo më duket gjë më e mirë që kam zgjedhur deri tani. Unë i barova gjërat që kam zgjedhur, po nga të gjitha që ju tregova, po më pëlqen kjo më shumë si material. Etiketa, kjo është masa large. Dhe vetë është goxha oversize, kështu që nuk doja ta merja extra large. Edhe mendoj që kam bërë mirë që e kam marrë large, madje ta kisha marrë medium fare. Por që nuk është problem, do t'i rregullojmë. Ta provoj këtë dhe të vi prapë t'ua tregoj. Ja ku erdha me bluzën, që në fakt është shumë e bukur. Është po aq e bukur sa mendoja se do ishte. Kështu është e gjerë, siç ju thash, është perëje goxha e gjerë, kjo është masa lëm duket. Nëse doni mund ta mbani kështu të lirshme. Nëse doni për shembull ta fusni pak në pantallona. Mua më pëlqen edhe kur e fus vetëm pak fare, për shembull kështu. Më pëlqen shumë ky look shumë casual, edhe shumë për vjesht. Me një rrip më pëlqen shumë që të duket rripi këtu, me jeansë blu super yll, mund ta fusni komplet, në qoftë se doni. Okej, s'po e fuzot mirë tani. Po diçka të tillë. Edhe mbrapa, po të jetë gjerë ri kështu, mendoj që ngjan goxha bukur. Por mendoj që gjëja më e mirë e kësaj bluzës është sa e butë që është. Më pëlqen shumë. Edhe mendoj që është fiks edhe për të dalë ku diun në fundjavë për qef, në mënyrë shumë casual, po edhe për në zyrë, sepse ka këtë jakën dhe kjo jakë më pëlqen shumë, e bën të duket edhe pak si për zyrë. Mund të hapë mi sa të doni, mund të lini pak më të hapur.
Edhe bëni vetë, nëse doni jeni në zyrë për shembull, okay, mund ta mbyllësh pak më shumë. Edhe gjendë si jak këmishe pak. Nëse dilni, mund ta fusni në pantallona, ta hapni pak, edhe ndryshon dhe vibe-i bluzës. Po mua më pëlqen shumë, mendoj që është një zgjidhje shumë e mirë nga Naina Bravo. Siç mund ta shikoni, kemi ardhur në fundin e kësaj videoje. Shpresoj që t'ju kanë pëlqyer rrobat që ju tregova. Nëse ju kanë pëlqyer, sigurohuni që të shikoni te descriptioni sepse kam vendosur links për çdo nga këto veshje që kam porositur unë. Dhe keni edhe një kod me emrin tim Olta me O të madhe dhe me atë kodin përfitoni 20% ulje nëse porositni nga websajti i Rihoas. Unë dua ta falenderoj Rihoan për këtë videon, për të gjitha produktet që më dërgoi. Unë u kënaqa shumë duke i provuar dhe janë vërtet rroba që mua më pëlqyen edhe mendoj që bëra një punë të mirë duke zgjedhur ato gjërat që më përshtateshin më shumë mua me stilin tim. Kështu që dua ta mbyll videon këtu. Faleminderit edhe një herë që më ndoqët dhe do të shihemi përsëri në videon tim të ardhshëm. Mirupafshim.